Në takimet e kaluara se lënia e polemikave, lënia e debatave të pafrytshme është një vepër që besimtarët i garanton shkuarjen në xhenet. Dhe gjithashtu në kodër të këtij hadithi ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "Men taraka al-kadhiba mazihan", kush e lën gënjeshtrën edhe kur është duke bërë gara, ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, unë ja garantoj një shtëpi në mes të xhenetit. Do në mes të xhenetit ja garantoj një shtëpi njeriu i cili asnjëherë nuk gënjen, madje edhe kur është duke bërë hajgare. Ka se ka njerëz të cilët është e vërtet që kanë, domethënë, ndërgjegje të pastër, kanë karakter të mirë, që nuk gënjejnë, nuk rrajnë. Mirë, po në hajgare nga njëherë do të thotë e binë këtë vepër, e preferojnë që nga njëherë për shkak të disponimit të shoqërisë me rrajt. Ndërsa Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk ka gënjy kur, madje edhe kur ka bëj hajgare. Ose asnjëherë nuk ka gënjy. Ka bëj hajgare me gjëra të cilat janë realitet, janë të vërteta, por jo me gjëra që nuk janë të vërteta. Andaj nga njëra thash një në përditshme njerëzit për disponim bën hajgare me dikën, rrajnë diçka, mashtrojnë, pas thotë pone e pata për hajgare. Ndërsa në këtë ditë ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, unë ja garantoj një shtëpi në mes të xhenetit njeriu i cili lën gënjeshtrën, walau kana mazihan. Edhe nëse është duke bëj hajgare, tërësisht hiç ka hajgare. S'ka rran, pse? Nga se njeriu rran hajgare, pastaj dikur edhe mund ta bënë edhe kur është për një me. Për shkak se nuk din pastaj nefsi i tij, nuk din pastaj vetja e tij të bën dallimet e duhura. Për veprave që i ka përmend pejgamberi